Veç pak dur, poshtë, qështu. Veç pak, veç pak, veç pak, veç pak. Këtu, këtu, kështu, këtu, kështu. Këto le i rrafsh, që të komen le i rrafsh. Që të shohim që është qashtë në shëllë. Je, që të jetën vetëm, hajde? E se sa kohë se konti që shtu për me kundrejtësi? 10 vjetë. Këtu, a mund të shkëtu? Këtu, Heke veç pak Dhe kemi dorën drejt në bojë. Ja, qash, mashallah, qash. Veç, veç Apo lido. ti dhjetë aty? Pa. Veç lido. Ashtu. Ashtu. Veç ka zvarë. Normal, edhe na duhet tash me qitë një jastek këtu, a po? E jo një jastek. Po me ta dy, tre që që. Ja. Në, Ka dalë aty. Veç edhe pak, veç edhe pak shliro këtu. Që të shohim që është qashtë që ti bojë. Qështu. Ashtu. Mhm. Qashtu. Veç edhe pak, veç edhe pak, veç drejto. Veç edhe pak. Veç më të moj këtu me muskut kryt, ti je mësu me majt me të të muskut, e ke mësu me majt kryt. S'ki nevoj mo, nuk ki nevoj. Qashtu, ka veç, veç ka do, unë jam të bukur gjëri. Ja, ja. Veç ti mos u moj me qëta muskut me krah, Mëso lëkën, kësi me të lirë, mëso. Aty, veç, veç qështu. Ti, s'ki nevoj, nuk ki me pas një. Qashtu, kështu? Veç edhe pak. Oh, edhe pak. Mashallah. Mashallah, edhe pak, edhe pak, edhe pak, veç këtu, veç mos e muaj kryt me qëta mushkull këtu. Super. Edhe pak, edhe pak, edhe pak, veç mos e muaj, veç pak. Edhe pak, edhe pak, ja, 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 edhe pak, ju shko. Ja, nga së në minutin pauze. Edhe pak, po shet, 5 minutin nga pauze. shet. Edhe pak, edhe pak, a di? E ti qitë krytë në atë? Veç edhe pak, a din? Edhe pak. Veç mos e maj krytë me qëta muskull. Po shtrëngohet. Ja, vetë, po ti ke mësu qështu. Po s'ki nevoj tash. Komen tjetër shtraja, dhe që ta. Po. Tash. Jo, tjetërën qonë, ne. A, në mirë, mirë. Tash, pak po shem duhet, se dhe për një nas ajo zbor, se. Se të rregull ashe.